Tarturat e tyre të ligjshme nuk mjaftojnë as për shkollimin e fëmijëve brenda apo jashtë vendit në kolegje private, as për ndërhyrjet estetike, as për pushimet verore dhe dimërore, apo për veshjet e markave të ndryshme. Por një makinë antarëve të bllokut politik të Tiranës, sidomos të çetës së rilindjes, kushton sa 3 shtëpi të 3 familjeve të zakonshme shqiptare, siç është makina e një deputeti me vlerë 147.000 euro. Ndryshimi i vetëm është se nëse një familje zakonshme shqiptare punon 30 vjet për të siguruar një banesë normale, antarët e çetës së rilindjes e blejnë gjatë një viti një makinë me vlerën e 2 shtëpive me paratë që u vjedhin shqiptarëve. Sot po fokusohemi vetëm tek makinat pa u ndalur tek vilat, rezidencat, bizneset, aksionet, orët, udhëtimet me charter e të tjerë. Po kush janë përfaqësuesit e rilindjes në pushtet me makinat më të shtrenjta? Lista nis me deputetin e tenderave Sadri Abazi, i cili ka deklaruar makinë 105.000 euro, madje duke mos paguar edhe dogan, pasi ka përfituar nga statusi i deputetit. Pastaj vjen ai që në korridoret e politikës quhet mamuthi i korrupsionit, Anastas Angjeli, makina e të cilit kushton 87.000 euro. Angjeli ka deklaruar edhe makina të tjera, njëra me vlerë 40.000 euro. Spartak Braho, i njohur edhe si Babataku apo Çanta e Zez, nuk preferon makina të shtrenjta, por numër të madh makinash. Çanta e Zez ka deklaruar 8 makina. Tom Doshi, i futur në listën e Zez nga amerikanët, ka deklaruar shumë makina, një nga të cilat 63.000 euro. Bashkim Fino ka deklaruar makinë 40.000 euro, Paulin Sterkaj 50.000 euro. Tigri i koronavirusit dhe i tërmetit Arben Ahmetaj ka deklaruar Benz 30.000 euro, si dhe makinë 37.000 euro në emër të bashkëshortes. Ndërsa Damian Gjiknuri, ish ministri që shkatroi bukuritë natyrore, ka bler një Mercedes Benz me vlerë 44.000 euro. Bledar Çuçi deklaron makinë me vlerë 27.000 euro. Sander Leshaj deklaron makinë 18.000 euro. Anila Denaj 15.000 euro, ndërsa Blendi Klosi 25 milion lek. Nga krahët e tjerë të politikës spikasin Agron Çela i LSI me makinë me vlerë 147.000 euro, Astrid Veliaj, makinë 111.000 euro, Omer Mano 102.500 euro, Lulzim Basha 72.000 euro, Ridvan Bode 90.000 euro, Flamur Noka 40.000 euro e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.